Qeveria greke pret që ekonomia e saj të rritet vitin e ardhshëm pas një recesioni 6-vjeçar që e soli vendin në prag të falimentimit. Zëvendës ministri grek i financave Christos Staikouras tha se ekonomia e vendit do të ketë një rritje prej 0.6% në vitin 2014 dhe ajo do të shoqërohet me një rënje të lehtë të nivelit të papunësisë. Ai deklaroi se sakrificat e bëra nga ana e popullit grek kanë nisur të tregojnë rezultate. Greqia u godit rënë nga recesioni ekonomik global në vitin 2008, kur u zbulua se borxhi i saj publik ishte shumë më i madh se ç'ishte menduar më parë. Vendi mezi arriti të shmangte falimentin dhe u detyrua të kërkonte ndihmë financiare nga Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Për të plotësuar kushtet për marrjen e kredive, Greqia u detyrua të bënte shkurtime drastike të shpenzimeve dhe të rrisë taksat.